Seqer Moti na pret gjatë gjithë javës, se kemi Besim Aliu në linjë të drejtë për drejtë nga Feriza, i cili do të na shpjegoj detajisht se çfar moti do të kemi dhe atë do të ketë rreshtin e shiut. Më drejtoni do të na jap të intervistën me zotin Aliu. Drejton mirëmëngjesin. Përshëndetje, mirëmëngjesi nga stacioni meteorologjike këtu në Feriza dhe siç thatë edhe ju, informatat e para se çfarë moti na pret gjatë kësaj jave do t'i marrim nga meteorologu Besim Aliu nga Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës. Besim, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi për ju dhe shikuesit që po na përcjellin. Gjatë kësaj jave çfarë moti na pret? Po, duke filluar nga dita e hënë, nga sot temperatura do të jenë paksa më të larta, maksimale të parashijin të arrin diku deri 19 apo diku 20 gradë Celsius. Pastaj ditë tjera do të kenë temperatura më të ulta, edhe minimale edhe maksimale do të jenë më të ulta. Për shkak se edhe këtë javë, ditën e premte, do të thotë në ora 2-4 minuta futemi në sinin e vjeshtës dhe këto elemente apo dukuri meteorologjike janë tamam tipike vjeshtore. Do të ketë erë kryesisht nga veriu, gjë që do të mbojnë këtë gjendje termike me këto temperatura, do të thotë më të ulta se ditëve tjera. Minimale 3-6 gradë përmena, do të jenë në vishet të larta. Në vishet të larta mund të ulen edhe më pak, do të thonë edhe 2 gradë e 1 gradë, por që kujtoj se pasaj nga dita e premte, ku parashihet që të kemi pasaj edhe ndryshim pak sa në kushtet meteorologjike, gjë që pasaj do të kemi edhe rënje edhe në fushat termike gjatë natës, do të kemi temperatura më të ulta. Në aspektin e rreshjeve nuk parashihet kemi rreshje të dendura, mund kemi do një rik nga dita e mërkurë dhe tajte, pasaj ditët e tjera do të jenë kryesisht e qeta. Do të thotë, konsideroj një javë të qetë me pak rreshje dhe me pak intervale kohore me diellë. Javën që lan pas, të rresha të shiut pat edhe sidomos në pjesën e Gjakovës dhe Rahovecit. Po, rreshjet më të larta u regjistruan në Malishev, diku 146 litra për metër katror. Është fjala për gjithë këto ditët e muajit shtator. Në rrafshin e Dugagjin, atje në Gjakov, kemi pas rreth dikon 90 litra për metër katror. Mirë po, është interesant se si pas sektorit të hidrologjisë, lumejt nuk e kanë ngritur nivelin, kurse në anën tjetër kemi pasur vërshime. Kjo nënkupton se infrastruktura është e dobësuar ose më mirë me thënë planifikimi i ndërtimeve nuk është sipas eksperteve, po ato ndërtohen ku vetë qytetarët janë marrë mendja dhe pastaj këto fenomene po ndodhin. Do të thotë vërshime kemi pasur në për shumë vende atje në Dugagjin, por që lumejt kanë qenë në kohët e normales. Do të thotë një javë qetë nuk parashit, sepse po paralajmërohen disa se mund të ketë edhe rreshje të borës, bora e parë e kështu me. Po, ka mundësi në vishet e larta, do të thotë mbi 1500 apo 2000 metra të kemi ndonjë një shtresë të hull të borës, por që rreshje në vishet të ulta as të shiut parashin të jenë të dopta, por që rreshje borën në vishet të ulta nuk parashin. Pse nëse nuk e përshtuar diçka tjetër, në të falëndrojshëm për këto informacione që i sjellë rreth parashikimit të motit. Jo, s'kam shtoj, vetëm ju uroj një ditë mbarë. Falëndeshëm, pra ky ishte parashikimi i motit nga Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës, gjithsesi nga stacioni meteorologjik këtu në Ferizaj. Shumë faleminderit dritën dhe Besim, faleminderit për këto informacione që ndatë me ne dhe me shikuesit. Faleminderit shumë, dritën.